Eliminoj. S'e eliminon. S'e eliminoj. Unë nuk eliminoj as qeverinë që mundet me bo nga opozita nëse eventualisht këta s'mujnë me bo, mm -hmm. që pastaj është, domethonë, e po. pafalshme dhe elektorati do t'i ndëshkojë nëse s'e bën, nëse s'e bën VV-ja qeverinë. Mm -hmm. Do e ndëshkojë VV-në? Po, patjetër, se nëse s'e bën... Se po nëse s'e bën VV-ja, s'e bën as opozita? E, në, opozita mundet, e ka gjasat minimale me ba, po mund nëse ka një striktivitet, kemi shumë të presidencës që qet afate strikte dhe luhet ajo praktika që u pat lujt 2021, mundet me ba dhe edhe opozita, po është gjasa teorike janë thjesht të pamundur sepse po. duhet me shku zgjedhje dhe pastaj vetëvendosja në madje rritet rritet politikisht. Pyetja e artë para se të shkoj te Ridi. Kë e sheh kryeministër? Po ai tash nuk po s'po zbuloj ujin e nxehtë Albe Albin Kurtin. Albin Kurtin. Po. Po, nuk është as kjo, po ë Dika tha që nuk e sheh Albin Kurtin, Sadiku. Sadik, okej, Sadik. Po deputet, Unë po them Ma jep një Unë emër po e të shoh se mundshëm. qështu e, u Po, është po, po, jetë votuar. matematika e duhet. Tani është reduktuar Unë se e s'kam shoh, numra. unë veç dy emra. E shoh Albin Kurtin kryeministër. Po, Apo edhe pse Edhe pse shoh- pse po kqyr është Bedri ashtu? Shtrejt. Hamzën pse? kryeministër. Bedri Hamza. Po da prap dy mirë, në rregull. opsion. Po mirë i ka opsione që reale. Lumir Abdixhiku të X, Ja, Lumir Abdixhiku nuk është përkundër asaj videos, S'e shoh hiç kryeministër. s'e sheh hiç. Edhe nuk e shoh edhe e shoh si parti bllokuese proceseve të rëndësishme të vendit. Je, je, ka përshtypje që je duke i bërë presion pa drejt LDK-s. Jo, jo, jo. Je Jo, duke i bërë- jo. LDK-ja. Ku e voton kë? Ku e voton kë? Albin Kurtin? Edhe e djeshme kjo, po. Jo, bre, po. E këtu ja, ja, ja ka nisë më më pëlqy se Shqipëria janë tu bo shumë tash politika, shumë mirë që po relaksohet. Mm -hmm. Se rritje përmendë, neve nuk na konvenon më pas po polarizimet më Është duke imituar Ma mirë me bo, definitivisht me bo çdo i garë, sokra Edi Rama, Lulzim Basha, jo, kështu, se më nis me bo jo, si kjo me gjuhë urrejtjes polarizime të shumë. Ne janë të dëshme janë për Avokat, kjo nuk është hajgore, kjo s'ka bë hajgore. Po shumë mirë, ma mirë që me bo qështu sa më nis me. Ka nijet keq, kjo ka nijet keq. Shumë unë që qështu kam qef mi mi po krejta krejt politikan, të relaksu. Rregull, vetëm shkoj këndej pak se Ridi, se pas kam ditë, se pas kam ditë që e ke tatuazhin kaq të madhe sot e mora vesh për herë të Jo, parë. e ke po në Milaner. Ku? Po s'kam pa, unë kam pa ty me me këmish. Me këmish kam pa. Ama ta shoh këtë tatuazh çka ke këtë. Ja, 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 bëna. Fokusoj pak ta shohim, ngrite lart. S'ka lidhje, Ngrite pra lart. Është private personale. Po.